Ish deputeti Mark Froku dhe 7 personat e tjerë të arestuar për përplasjen e dhunshme ditën e diel të Kepi Rodonit u lanë të lirë nga gjykata e Durrësit, ndaj tyre u vendos masa detyrim paraqitjeje. Vendim më jashtë për u mor vetëm për besnik Tomën, të afërmin e ish deputetit, i cili dyshohet se e qelloi me armë dhe ende është në kërkim nga policia. Konflikti të dielës nisi gjatë kohës kur përfaqësuesit e kishës franceskane po bënin rrethimin e tokës që thonë se kanë me certifikat pronësie. Banorët e fshatit Shetaj nuk i lejuan që të bënin këtë rrethim, pasi edhe ata disponojnë një dokument pronësie që pretendojnë se kanë po për të njëjtën tokë. Konflikti mes tyre agravoi në përdorimin e sendeve të forta dhe armës së zjarrit. Në pranë nga UVUN ish deputeti Mark Froku, Antonio e Martin Lazarisi dhe Pal Doda, përfaqësues të kishës. Policia arrestoi edhe Bajram Kaçulin, Eron, Orgito dhe Ylli Rekën, të gjithë banor të fshatit Shetaj. Në dëshminë e tij, ish deputeti deklaroi se nuk ishte përfshirë në konflikt, por ndodhej në Shetaj si përfaqësues i kompanisë kontraktuar nga kisha për të bërë rrethimin e tokës. Ky nuk është rasti i parë i konfrontimit fizik mes banorëve të fshatit Shetaj dhe përfaqësuesve të kishës franceskane. Nga ana e policisë janë referuar disa herë materialet në prokurori për përplasjen mes palëve, të cilët pretendojnë pronësinë e një toke në Kepin e Rodonit.